إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندريمت مت بلوتا ذا مت سنشرتا يان برت ماذن زوت الله جل جلاله. O Zotë ynë ty të lutemi na falë dhe na mëshirotie më i madhi falës. O Zotë ynë ty të lutemi na orienta dhe na udhëzo për në rrugën e drejtë dhe për tek më e mirë atje udhëzuesi dhe orientuesi atë që ti e udhëzove në rrugën e drejtë. Askush nuk mund ta devijojë dhe ta largojë nga ajo rrugë. E atë cilin zgjodhi për vetveten e tij humbjen dhe devijimin, kush mund ta udhëzoj përveç teje dhe ta sjellin rrugën e mbar për vetëje, o Zot. Prandaj të lutemi ty, o udhëzues, o furnizues, o begatues, o më i madhërishmi Allahu xhelle xhelaluhu, të na falësh dhe të na mëshirosh. Nuk ka Zot tjetër që të meritoj adhurimin përveç teje, ti e Zoti i qeve dhe i tokës. O Zot, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirit njeri profetit ton dashur alaihi salatu wassalam, familjes ti dhe shokve ti. Sot me lejen e Allahu xhelle xhelalu do të qëndrojmë me disa ajete. Do të nisim disa tematika që kanë të bëjnë pra me disa ajete në një sure të mrekullueshme dhe të bukur. Është surja Furqan. Është surja Furqan, surja e ndarjes së të vërtetës nga e pavërteta. Surja e cila sqaron dhe qartëson shumë gjëra. E Zoti në këtë sure tregon për ata që janë profetët e Zotit, që në çdo kohë ka pasur profet. Janë përcjellësit e mesazheve dhe shpalljeve hyjnore, përcjellësit e besimit në Zot, për cilësit e vlerave dhe çdo gjë e mirë që është për jetën njerëzore. Dhe nga ana tjetër përmend edhe ata të cilët nuk kanë besuar, ata të cilët jo vetëm që nuk e pëlqyen që të besojnë, dhe jo vetëm që nuk pranuan dhuruesin e mirësive dhe të begative, nuk pranuan krijuesin e tyre, por edhe kundërshtuan madje mundet edhe e luftuan të vërtetën, të mirën edhe të bukurën. E Allahu xhelle xhelalu sqaroi sa ai është më i madhi, ai është krijuesi, ai është e vërteta më e madhe. E nëse njerëzit besojnë, besojnë për veten e tyre. E as pak nuk i bëjnë mirësi, edhe nuk është se i shtojnë diçka në pushtetin e tij Allahu xhelleshanu. E nëse njerëzit mohojnë, përsëri dëmi i mohimit kthehet tek vetvetet e tyre, se nuk e dëmtojnë as pak Allahun xhelleshanu. Prandaj ai tha qartazi pasi përmendi të dy grupet dhe të dy palët: te bara kelledhi gjaale fissema i burugjen, wa gjaale fiha sirajan wa kamerën munira. I lartësuar është aji i cili, është aji i cili e stolisi i qelin me yje dhe trupa qelor, e pa dyshim bëri në të pra, kryoj në të në qel një kandil ndryquës dhe hënën që është ndryquar. Që këtu i madhi Zot dha ajete edhe dha faktet qarta për krijimin e ti, që para 1400 e ca vjetësh Allahu xhelleshanu kur e shpalli Kur'anin, kur njerëzit mbase nuk është se kishin ide të qarta për jetën qellore dhe nuk kishin ide të qarta për çfarë bëhet në atmosferë dhe për çfarë bëhet në qiejt e lartë që ka krijuar Allahu xhelleshanu,
I madhi Zot tregoj për krijimet e mëdhaja të yjeve dhe trupave qelor që nëtojnë në qel. Dhe dha një argument të cilin shumë vonë njerëzit e kanë zbuluar, jo se Kurani është libër shkence, por se ky libër nuk bie në dashkur as me shkencën, as me logjikën e shëndosh dhe as me mendjen e ndritur të njerëzve, dhe as me ndërgjegjen e pastër të tyre. Prandaj Zoti tha e bëri pra diellin kandil ndriçues, ndërsa hënën një trup i cili është i ndriçuar, jo është burim drite, por se dritën e ka të importuar. Më përpara njerëzit e shikonin hënën dhe mendonin se drita e saj ishte dritë që buronte prej saj, e më pas zbulohet edhe shifet ajo që më parë tha Zotin Kuranin famlar dhe e shpalli haptazi, se drita e hënës është e importuar ose rezaton nga dielli, pra nga drita e diellit. I lavdruar pra qoft Allahu Xheleshanu, i cili krijon dhe krijon në formën më të bukur dhe përsos krijimin e tij. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wa an-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allahu Xheleshanu është ai i cili krijoi natën edhe ditën dhe vuri ligjet edhe rregullat e këtij universi dhe bëri që nata dhe dita të ndjekin dhe të pasojnë njëra tjetrën ose të zëvendësojnë njëra tjetrën. E Allahu Xheleshanu i dha këto argumente për atë të cilin dëshiron që të përkujtoj, për atë të cilin don që të meditoj dhe gjej të vërtetën, ose në fund don që të falenderoj. Këtë duhet të falenderoj për këtë krijim edhe për këtë ekzistencë. Nëse ka dikush që nuk don të besoj, i madhi Zot, ose që nuk beson, i madhi Zot dha faktet edhe argumentet, si në këtë sure ka dhënë edhe në sure tjera, në surën Jasin, surën Bekare, edhe në sure tjera fakte nga argumentet e krijimit me cilat neve përballemi dhe ballafaqohemi me to çdo ditë. E nëse ti nuk e shef dot Zotin haptazi, pa dyshim që ti shef argumentet edhe faktet e ti, e feja islame dha një kuptim shumë të bukur për ekzistencën, e ne krenohemi si musliman dhe duhet pa tjetër që t'jesh krenar edhe t'jesh pra njëri që jeton me dignitet. Pse? Sepse ti e din që zanafila e krijimit është nga Allahu Xheleshanu krijuesi, dhe ai dha një kuptim shumë të bukur kësaj ekzistence, një teori pra e cila është më e bukra në ekzistencë dhe më e bukra nga gjithë teoritë e tjera. Vlezër të nderuar, dhe pa dyshim ajo është e vërteta. Na krijoi Allahu Xheleshanu nga hiçi, na prurin ekzistencë. Është ai i cili krijoi gjithçka dhe kujdeset dhe është mbikëqyrësi dhe furnizon njerëzit. E pa dyshim është ai i cili përcakton se përcaktoi jetën edhe moshën e kësaj dynjaje dhe përcaktoi jetën e gjithë secilit prej nesh. E neve na thaj që jemi në sprov, njerëzit edhe gjindët janë sprov. Nëse do të punojnë mirë pas vdekje, si që do të vdesim gjithë, se dhe gjithë janë të vdekshëm, do të ringjallemi dhe do të dalim për para Zotit. E nëse kanë qenë vepër mirë, mirë do të gjenë pa funësisht në përjetësi. E nëse do të jenë vepër keq, Zotin arruaj, do të gjenë keq ate që kanë mbjellë për vetë vetet e tyre në pa funësi edhe në përhershmëri. Prandaj, dikush tjetër, çfarë than ateistët? Ateistët than që neve erdhëm nga hiçi, rastësisht, edhe pa e ditë se si qysh tek, diçka ndodhi edhe nuk e dim se çfarë ndodhi, edhe u kriju nga hiçi një krijes, një qelizore, dhe prej saj filloi në harkun e miliona e miliarda vjetëve, filloi edhe u evolu krijimi nga një krimb apo një gjallëz shumë e vogël, edhe doli ky njeri. Edhe pa dashje ndodhen gjithë këto rregulla dhe gjithë këto ekuilibra të bukura, edhe kjo jetë e cila kur të shohësh argumentet e Zotit krijimit, do të mrekullohesh. E këto ndodhen gjithë rastësisht. Dhe më e pakuptimta që është edhe tallje me njerëzimin, edhe është injoruese për këtë bukurinë që ka kriju Allahu Xheleshanuhu, është injoruese edhe për ata cilët e besojnë çuditërisht, është se neve nuk e kuptojmë sepse jemi këtu. Kush na solli? Pse ndodhi ekzistenca jonë këtu? Kush është qëllimi i gjithë kësaj bukurie edhe i gjithë kësaj jete kaq të mrekullueshme? Nuk ka qëllim. Nuk din ateistët që t'i japin një shpjegim pra. Nuk ka aty që duhet me qenë njëri dhe t'jetosh me dignitet dhe t'jetosh me mirësi. Si pas tyre i bie që ai që është më i fort i le të bëj ligjin, ai i cili është i Zotit le të bëj hile dhe padrejtësi, ai i cili mundet sepse vetëm kjo jetë është, edhe nuk ka pastaj
as vdekje dhe as ringjallje dhe as llogari dhe as gjë tjetër pra, por se njeriu nëse është i shkathët let heci e nëse është i ngathët nuk ka dhunti let ngelin vend dhe duroj padrejtinë e tjerëve. Vëllezër të nderuar, ky është një turp me të vërtetë edhe është teoria më e dobët që mund të ekzistojë. E nuk i jep kuptim as i gjë tjetër ekzistencës edhe jetës vetëm sa ajo që ka shpall i madh i Zot dhe padyshim ajo është e vërteta. Prandaj neve duhet jemi të qetë, neve duhet jemi krenar, edhe ne duhet jetojmë pra me dinjitet si musliman se me të vërtet, neve kemi një qëllim edhe kemi një kuptim një jetën tonë. E në këtë jetë, vlezër të nderuar, çështja është se neve a do të jemi për krasit e të mirës edhe të vërtetës edhe të bukrës, a do jemi nga krau i njerëzve që e duan Allahun Xheleshanu apo nga krau i njerëzve që janë mos mirënjohës nga Zoti Xhelle Xhelaluhu. E i madhi Zot, kur përmendin këtë sure, ka ishtë bukur në surën Furkan, që unë zizë gjithë se cilin për nesh që ta lexoj se me të vërtet në te ka mrekulli edhe bukuri të pa imaginushme. Kur përmendi se këto njerëz që nuk e besojnë të madhin Zot mëshiruesin, nuk e besojnë mëshiruesin, wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa marrahmanu wa zadahum nufura, e kur ju atyre ju sqarohen argumentet edhe faktet e nuk kanë se ku të shkojnë më, sepse duhet që patjetër të bindesh nëse je njëri që me të vërtetë ke objektivitet dhe don të vërtetën, ju thuhet dhe del ekuacioni, përfundimi ekuacionit, që duhet me besu mëshiruesin, duhet me i ranë sejdë dhe me u përkullë dhe me u dërzu për para mëshiruesit që na fali gjithçka dhe na krijoi dhe na mbikëqyr në çdo moment. Ato thonë, wa emer rahmanu, kush je ka ky mëshiruesi, kush je ka ky mëshiruesi i madh, wa zadahum nufura, e nuk i shtohet nga mendje madhësia atyre, vetëm se largim edhe kthejnë shpinën edhe më tepër. Neve, Allahu Gjeleshanu na jetet vijuese, na përmend disa njerëz. Disa njerëz thot, wa ibadur Rahman, janë robë të mëshiruesit. Janë robë të mëshiruesit është një grup tjetër. Pas atyre cilët e kanë mëhu mëshiruesin, pas ka dhe disa tjerë të cilët janë robë të mëshiruesit. E Allahu Gjeleshanu në këtë betej të ftoht që ka qenë midis besimit edhe mos besimit, midis besimit edhe ateizmit, midis drejtës edhe të padrejtës, Allahu Gjeleshanu don me na tregu se paska disa njerës janë frytit mirës, paska disa njerës të cilët e besojnë edhe i nënshtrohen mëshiruesit Allahu Gjeleshanu, ja njofin mirësin të Zotit saj që është Zotit i gjësis dhe i janë mirënjohës edhe falenderues ati për gjithçka, qoft me gjuhën e tyre, qoft me shikimet edhe me shisat e tyre, qoft me gjymtyrët e tyre, me gjithë qenjen e tyre thonë, o Zot, ty edhe ty vetëm ty të qofshim falë, se ti je më i madhi dhe ti meriton falënderimin. Atëherë thot Allahu Gjeleshanuhu wa ibadur Rahman, ndërsa robët e mëshiruesit, ta thush fjallën robë, pra sklav ose robë, ti jesh i robërum ndaj dikujt, nuk është se ka ndonjë kuptim të mirë, nuk është se ka ndonjë fjalë që t'jep në i farë digniteti, pra si fjalë nuk është se t'jep në i krenari të madhe, por se të gjithë krenarin kjo fjalë merë nga fjala që vjen pas, sepse ti e robi kujt, nuk je asë robi lekut, nuk je asë robi i të mirave materiale, nuk je asë robi interesit, nuk je asë robi postit ose i pozitës, ti nuk je asë robi diçkajti, asë robi shejtanit, por se ti e robi kujt, i mëshiruesit, e prej kësaj merr vlerë dhe fjala për para saj, e lumë për ata cilët janë robë të kujt të mëshiruesit. Dietarët e islamit thonë, nëse njeriu është kriju pra që me qenë robi dikujt, njeriu është kriju që me qenë i robërum ndaj dikujt, pra do ca rregulla, edhe i do ca ligje, i do ca parime që të jetojë në jetë, që kjo jetë i shkojë e bukur edhe e lumtur, po lumtur atë cilin e kupton qëllimin për cilin është kriju që me qenë robi mëshiruesit, e fjalë kjo e cila të fal vetëm krenari, e mirë për atë cilin bëhet rob i diçkaje tjetër, nëse nuk është rob pra i mëshiruesit, ka kalu patjetër që është bërë rob i diçkaje tjetër edhe pse nuk e kupton, ose robi pasionit edhe jepshit ti, ose robi shejtanit, ose robi lekut, ose rob i diçkaje tjetër, pra që ka i qëllim njët nga qëllimet e vogla edhe nga qëllimet përçmuse. Atëherë
Allahu Gjeleshanu thot wa ibadur Rahman, rob të mëshiruesit. Kush janë këta? To cilësit e këtyre njerëzve që neve t'i kemi parasysh, që neve pra të dëgjojmë. E nëse i kemi këto të falenderojmë Allahun Gjeleshanu, t'i forcojmë edhe më tepër. E nëse na mungon diçka prej cilësive, neve t'a plotësojmë atë, edhe t'hyjmë shpejt, pa humbur kohë me nxitim, edhe të bëhemi pal me grupin të cilët janë njerëzit e mirë në këtë jetë, edhe në jetën tjetër, pra janë njerëzit që do t'i ndihmojë Allahu Gjeleshanu, janë njerëzit që meritojnë mbikëqyrjen edhe përkujdesjen hyjnore, janë njerëzit e them pa ekzagjerim, për të cilët edhe është jeta, vazhdon jeta akoma, sepse neve në tekstet qarta na ka shprehur feja jone madhe e bukur dhe e dashur, se nëse do të vidita që do të ketë mbi sipërfaqen e tokës njerëz që nuk besojnë Allahun Xhelleshanuhu, njerëz të cilët nuk besojnë Allahun edhe nuk njohin pra mirësi edhe nuk njohin bindjen ndaj Zotit, atëherë ka mbaru jeta e kësaj dynjaje, vjen vetëm se shkatrimi dhe bëhet kiameti. Prandaj për hatër këtyre njerëzve Allahu Xhelleshanu hedh akoma mirësi, edhe hedh akoma mëshirë në jetë. Atëherë nëse je prej këtij grupi, kuptoje mirësinë që të ka falë Allahu Xhelleshanu dhe shtoje akoma edhe më shumë për kushtimin edhe dashurinë ndaj Allahu Xhelleshanu dhe mbaj vesh që të marrim cilësitë, kush janë këto cilësi që ti forcojmë vetvetet në zemrat tona. Wa ibadur rahmanil ladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Thot Allahu Xhelleshanu, cilësia e parë këtij grupi kaq të bukur dhe kaq të mirë që i donë Allahu Gjeleshanuhu, dhe është nderi madhë për to se janë fut në nështrehen e mëshiruesit, në nështrehen edhe në emri në mëshiruesit Ar-Rahman, Allahu Gjelaluhu mëshiruesit dhe bamirësi i përgjithshëm. Atëhere, cilësia e pare e tyre është sa ata ecin mbi tokë me qetësi. Ata ecin mbi tokë me qetësi. Shiko ka hargju i madhi Zot një ajet në Kuranin famlar, vetëm me tregu se si ecin rob të mëshiruesit. Ka që rëndësishme që e ka hecja mbi tokë, edhe ka që do me thënë se që e ka hecja mbi tokë, po është shumë rëndësishme thënë djetarët e islamit, sepse ajo si çdo lëvizje tjetër e cila tregon personalitetin e njeriut, edhe ajo ka lidhje drejt për drejti me karakterin tënd edhe me personalitetin tënd. A hecën me mendjemësi, a hecën me vetë pëlqim, a hecën duke përçmu tjerët, a hecën pra ashtu si duhet ecësh me bukuri dhe me dinjitet, apo a hecën pra si njeri shkatrimtar mbi sipërfaqe në tokës. Njeriu edhe besimtari duhet që të heci në tokë me qetësi. Çfarë kuptimi ka kjo? Allahu Xhelleshanu neve në Kuranin famlart, në vende tjera, në ajete tjera na ka treguar se neve duhet kemi shumë kujdes tek e ecura, se kjo paska do me thoni edhe kuptim të madh për neve edhe për çdo njeri. Prandaj e than Kuranin famlart, wa la tamshi fil ardi maraha, dhe mos ec kurrë me mendjemallsi mbi sipërfaqen e tokës. Inneke lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Neve i themin shqip se nuk e çliru as Tiranën edhe as gjithë Shqipërinë, por se Allahu Xhelleshanu thot në Kuranin famlart, ti as nuk e për ta çat tokën me ecjen tate, edhe as nuk e për ta rrit lartësinë e maleve. Sido që të të vinë punët, nëse ke i mirësi, nëse të ka falë Allahu pasuri, nëse të ka falë Allahu pozicion edhe pozit, falendero Zotin edhe kjo të djapi ty edhe më tepër për kushtime dhe thjeshtësi edhe modesti. Mos u bëj kur me ndje madhë, mos të duket vetja si kur ti e a i që i zjidhë gjdo gjë edhe as i gjo nuk del për para. Nëse ke këtë mirësi e ke vetëm prej Allahu Xhelleshanu, nuk ke as i gjo, mos e atribo vetë vetë e state, gjdo dhunti edhe gjdo mirësi e ke prej të madhit Zot, atëherë thjeshtohu. Besimtarët nuk janë njerëz të cilët nuk i kalojë keqja në zemër, edhe nuk i kalojë keqja mendimi i keq në mendje. Nuk është se kanë muret hekur ta të rujtme nga cytjet e shejtanit absolutisht. Të gjithëve atyre i vinë mendimet e këqija dhe i kalojnë mendimet edhe në shpirt edhe në zemër edhe në mendje. Por se frika ndaj Zotit, për kushtimin ndaj Allahut, dashuria për xhenetin edhe frika ndaj xhenemit i ka bërë ato që të jenë thjesht, edhe të përmbahen edhe të jenë aty ku don Allahu Xhelleshanu, edhe të jenë me grupin atyre që quhen e ibadur Rahman. Në ajetin tjetër i madhi Zot thot: "Waqsid fi mashyik", dhe ec me kujdes dhe i përmbajtur. Kur mos ec pra me pa përmbajtje, rrëmuj edhe ti jesh njëri që ti bësh dëm tjerëve pra. Asnjëherë e përmendi ecjen mbi tokë dhe lëvizjen në të i madhi Zot, duke dashur tregoj pra që njeriu, sepse në ecje ti ecën lëviz dhe ketë bësh me njerëzit, balafaqohesh me njerëzit, ke marrëdhënie me to, jep edhe merr,
gjithashtu do të cilësh, do të presësh prej tyre dhe do të japësh gjithashtu. Gjithashtu ti do të respektosh dhe do presësh respektin, është reciproke dhe janë gjithë të marrëdhënie që neve i kemi kur jetojmë në një komunitet ose në shoqëri, kur nuk je Robinson Crusoe se Islami neve na ka bërë që të jemi të shoqërueshëm me njerëzit, ti do ecësh, do takosh njerëz, do përzihesh me njerëzit. Prandaj Zoti e përmend ecën mbi tokë sepse ajo përfshin edhe shumë gjëra tjera. Atëherë kjo paska do me thënje të madhe dhe paska kuptim shumë të madhe, paska figure dhe paska duhet një performancë e mirë në momentin që ti hecën bitok. Nuk është kaq kollaj çështja, ty duket diçka e kollajt, shef disa veta që po të shofin edhe fillojnë ngrefesh, edhe ka ca ngrefesh kur hecën bitok, nuk e do kshu Allahu xheleshanu, dhe nuk e pëlqen prej te këtë ecje absolutisht, i thjesht, i qetë, i mbar, i përmbajtur, me kujdes dhe gjithë cilësit pra që duhet ketë besimtari në ecjen e ti. Besimtari ecën me qetësi, me vetë përmbajtje, edhe është modest edhe i urt. Por kjo nuk do të thotë sa i është i mbaruar, kjo nuk do të thotë sa i është i falimentuar, kjo nuk do të thotë sa i duhet që të ecim bitok, duhet të ecim bitok që kur ta shofin tjerët thonë që ky qeka i smun, që thotë ky qeka i marun pas ka marë fun i shkreti. Nuk duhet pra që t'je deri me këtë derexhe dhe deri me këtë grad që ta shloj vetën absolutisht, se feja islame edhe Allahu Xheleshanu kur thot futu te grupi i Ibadur Rahman, futu te grupi që është miq edhe rob edhe të dashurit të mëshirusit, nuk t'ka futu ty aty që ty të të përçmojnë tjerët dhe të të shkelin me kom absolutisht, por se do ekulibër, gjithçka ka ekulibër. As ti jesh pra mendje madh, edhe as ti jesh i mbaruar ose ta lëshosh veten e ta përçmosh vetveten tënde. Ku e gjejmë neve këtë? Ne këtë gjë e gjejmë tek jeta e profetit alayhi salatu wassalam. Tregohet shumë bukur në hadithe të sakta dhe të qarta, siç tregojnë edhe sahabët, shokët e tij që kanë jetuar me të. Bashortja e tij Aisha radhiyallahu anha tregojnë se profeti alayhi salatu wassalam kur ecte ishte i shpejt, jo i shpejt deri ajsa me hum busjeshjen e fytyrës edhe me u transformu si njëri që nuk e ko fare me respektu njerëzit, por se ishte i shpejt, ishte energjik në kryrjen e detyrave dhe nevojave, nuk ishte njëri si i marum pra që të hecim bitok si kur atu dhe në shpirt aty për zgjalli, si kur i ka ikë ngjyra fytyrës dhe si kur e ka kap smunja, nga momentin moment do japi shpirt se frika ndaj Allahut, absolutisht jo. Nëse ti do hecësh, ule shikimin ndaj haramit. Nëse ti do të hecësh, mundohu të respektosh njerëzit. Nëse ti do të hecësh, tregoj kujdesshëm që mos i tregosh mendje madhësi dhe vetpëlqim tjetrit, por se ti jesh i shpejt në kryerjen e detyrave, mund të jesh pra energjik, edhe duhet me qenë energjik, ti jesh i gjallë, kesh jetë në lëvizjen tënde, por se përveç në momentin kur neve shkojmë për namaz, sepse profeti alayhi salatu wassalam thotë qartazi, idha ataitu musallata fa tuha wa alaikum as-sakinatu wal waqar. Në hadithin e saktë dhe të vërtetë thot profeti alayhi salatu wasalam, kur të vini për të fal namazin, e janë i thot dhe mbi juve të mbizotëroj qetësia edhe urtësia në ecjen tuaj. E atë që arrisni prej namazit faleni bashkë me imamin, e nëse ju ka shpëtuar diçka ose ju ikën namazi, atëherë plotësoheni më mbrapa, thot profeti alayhi salatu wasalam. Tregohet një histori shumë e bukur. Ka qenë Umeri, prisi i besimtarve radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të. Shikon një dit një djalë të ri, i cili e kishte hum fare qeren, i cili ishte lëshu fare, ishte bësi i marum. Edhe shef Umeri radiallahu anhu edhe i thot, o djalë i ri, thot që je në moshën më energjike dhe në moshën më jetike, i thot, çfarë ke, thot, a je smun? I boni për shtypje, ka qeni zgjut Omeri radiallahu anhu. Jo, thot, o prisi besimtarve, nuk jam smun, thot. Atëhere i thot, drejtohu, thot, ngreje shpinën, edhe merë formën që të tako edhe bëhu energjik, thot. Edhe urdhëroj që mos të heci ndryshën në tokë, mos të shpërndahet pra mbi tokë, vetëm se në këtë formë, sepse kështu duhet jetë muslimani, kështu duhet jenë pra ato që quen robët e mëshiruesit. Zeid ibn Eslem thot, unë thot pysja vetën time, thot, edhe dosha me kuptu edhe më te për këta jet. Wa ibadur Rahmani ledhine jem shuna ale lë ardi hauna. Dhe miqt, ose më falni dhe robë të mëshiruesit, janë ata cilët ecin bitok me qetsi edhe me butësi. Dosha, thot, me kuptu edhe më te për, thot, edhe me mundon të mu, thot, përveç që kisha ledzu edhe kisha patek tek shpjegimet pra e njerëzve dishëm të islamit. Thot, deri sa më del në ndër,
edhe më thuhet se kuptimi i këtij ajeti është alladhina la yuriduna fil ardi fasadan uluan fil ardi wala fasada. Janë ata të cilët nuk duan që në tokë të bëjnë mendjemallësi dhe të bëjnë shkatrim. Janë ata të cilët kur hecin nuk shkojnë për mëkat. Janë ata të cilët kur hecin nuk shkojnë për t'i hyrë pa drejtësi dikujt edhe për të bërë shkatrim edhe për të bërë keq. Janë ata të cilët kur hecin, hecin ose në bindje ndaj Allahut xhaleshanu, ose në vepër të mirë dhe të dobishme, ose hecin ato gjëra të cilat janë të lejuara, pra që nuk është se janë as obligim edhe as ndaluara, si për shembull argëtime ose gjëra të cilat pra janë të lejuara në Islam edhe nuk kanë lidhje me dënimin ose me shpërblimin. Hasan al-Basri, ky kolloz i fesë islame, thot: besimtarët janë njerëz shikimi, dëgjimi dhe gjymtyrët e tyre i janë dorëzuar Allahu xhelleshanuhu, derisa dikush kur ti shofi, mbase mund të mendojë ato që nuk janë tullzuar, mbase mund të mendojnë se ato janë dobët, po vallahi thot pasha Zotin, kjo nuk është nga dobësia, por frika në zemër i ka penguar që të bëhen lakmiqar edhe hileqar si të tjerët. Ata than elhamdulillahi alladhi yadhhab 'anna alhazan, besimtarët than falëndërimi i takon Allahu xhaleshanu që neve na hoqi brengat edhe na hoqi mërzin, por se për Zotin ajo i cili ajo e cila i brengosi edhe ajo e cila i mërziti nuk është ajo që i mërzit gjithë njerëzit e tjerë, ato i brengosi edhe i mërziti me të vërtetë dënimi i xhehenemit, edhe qëllimi për botën tjetër, kjo është ajo e cila i ka brengos. E ditën që dalin para Allahu xhaleshanu, ato gjejnë ngushëllim vetëm se tek Zoti i tyre kur ti thuhet hyni për xhenetet e begata. E nuk është se kanë lidhja pra me ata të cilët jetojnë vetëm për këtë dynja, edhe kanë menjen ku ti bëjnë hile njerëzve, edhe kanë menjen ku dalin edhe të krenohen, edhe të binë sy edhe të binë pa, edhe dalin pra dalin pa mbi njerëzit e tjerë, sepse ai që ka botën e vet ai nuk ka lidhje as me Allahun, nuk ka lidhje as me ahiretin. Prandaj thot Hasan al-Basri, mirë për atë të cilin e shef mirësinë edhe begatinë Allahut vetëm se tek e hongërmja dhe tek e pimja. Nëse e shef se je mirë, thua elhamdulillah, na ka dhënë Allahu ushqim edhe pije plot. Nuk është vetëm kjo mirësia që e ke shumë i ngushtë, pra çdo gjë e lidh ke vetëm me barkun, edhe çdo gjë e lidh ke vetëm me bukën e ditës. Nuk është vetëm kjo jeta e njerëzve. Ai i cili jeton vetëm me hunger e me pi, ashtu jetojnë edhe krijesat e tjera ose edhe kafshët, Zoti na ruaj. Elus Allahu xhaleshanhu që neve të na fali, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ai cili krijoi Allahu xhaleshanu dhe vuri rregullat e kësaj ekzistence, pra vuri ligjet e natyrës që neve i themi ndryshe, vuri ligjet e fizikës, ai i cili vuri pra ligjet e gjithçka që ekziston dhe raportet dhe ekuilibrat, padyshim vuri edhe rregulla dhe vuri edhe ligje për njerëzit që të jetojnë, pra të jetojnë këtë jetë të lumtur edhe të arrijnë lumturinë edhe të jetës tjetër. Nëse do të jetojnë pran këtë jetë, kur mos t'i kthehet kjo jetë xhehenem edhe dënim, edhe mos gjenë edhe shpëtimin botën tjetër. Prandaj lum për atë cilin lidhet me grupin e Allahu xhaleshanu dhe i pranon në regullat. Jetë pa regula, jetë pa ligje, jetë pa vlera, jetë pa parime nuk ka. Edhe besimtari aq më tepër nuk duhet jetoj e tilë pra. Të gjëra neve na i dha i madhi Zot në Kuranin famlart. E ne me lejen e Zotit xhelle xhelalu do të vazhdojmë në hutbet e tjera me cilësit e këti grupit mrekulushëm, e këtyre njerëzve të mrekullueshëm që quhen ibadur rahman, robët e mëshiruesit Allahu xhelleshanuhu. Elus Allahun që neve të na fali dhe të na mëshiroj. Elus Allahun xhelleshanuhu që neve të na zgjidhi problemet edhe preokupimet e kësaj jete dhe tjetës tjetër. Elus Allahun xhelleshanuhu neve të na shtoj dashurinë për njëri tjetrin dhe për gjithë besimtarët. Elus Allahun xhelle xhelalu që hallet edhe brengat edhe problemet që kemi neve, ai të na i lehtësojë, të na i zgjidhë sidomos preokupimet edhe hallet e ditës së madhe, pra ditës së gjykimit. Elus Allahun xhelle
Gjellalu neve të na orientoj për tek më e mira, e ne të na japi forcë prej besimit ajsa neve kur mos dalim nga jo që donë Allahu Gjellëshanu, ajsa neve t'i themi të keqes jo, ajsa neve gjithmon t'a kuptojmë të keqen edhe t'largohemi prej saj, edhe ajsa neve t'a kuptojmë të mirën edhe t'bohemi pjesë e saj. Amin.